Vendim tjetër që nuk është pritur nga administrata, nuk e di, mua s'më ka ardhur njerë, me i dhe ato, mbesim nësë. Nëse, gjithsesi, ne jemi zyrtarë të shtetit dhe takimet, përsa ko kërkohen, të zhvillohen brenda zyrave, nuk po hyr rasti se kush ka qenë rasti konkret, se nuk është as vendi tani, por që këtë gjë duhet ta kemi kujdes, në respekt punës dhe asaj që ne përfaqësojmë. Po. Atë mund të shoh, e shoh zot vin çdo ditë në korridorin e kongresit të Gjorgjit. Po tani s'mundet, kemi edhe punë tjetër, s'mund ta presim çdo sekondë të japim sekretarit. I kthehemi. Atëherë. Po. Po. Para jerë që unë nuk është se nëzitoj për të marrë diçka e zoti sekretari përgjithshëm i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Po nëse ekspertët tuaj më thonë që na prisin holl, unë këtë s'mund ta pranoj se jemi në zyrat e shtetit shqiptar. Kryetari besoj se e bëri këshillimin e tij dhe unë e falenderoj për këtë. Do t'ju lutesha, ju më keni prit në zyrë personalisht, por vartësit tuaj në momentet caktuara, jo. Unë do të vinë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, se jam përfaqësues i Partisë Konservatore. Dhe do të vi ditë për ditë për aq kohë sa ka një shqetësim në lidhje me ato që ju thoni për vonesat në listën e kandidatëve. Ju prisni që 140 deputetët që do të shkojnë në parlament gjithë bashku, pra pjesa e mbetur, ta çoni deri në fund vitit, po ne s'mund presim kështu. Jo, nuk mund presim kështu. Prandaj kemi kërkuar edhe ndryshimin e kodit zgjedhor. Prandaj partitë politike, jo pak, po 33 e kërkojnë e kodit zgjedhor do të ndryshohet. Faleminderit. Faleminderit. Po. Atëherë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi.